Presidenti i Partisë së Lirisë, Ilir Meta, hedh akuzat të forta ndaj kreut të SPAK Altin Dumani, duke deklaruar se ai po mbron të gjitha aferat korruptive të qeverisë Rama dhe nga ana tjetër po sulmon fort opozitën shqiptare. Është një rreshter i rilindjes që e ka kthyer me drejtimin e tij SPAK-un në një organizatë kriminale që mbron pandoshkushmërinë e Edi Ramës, të Erion Velijet dhe të gjithë bashkëpunëtorëve të tyre që nuk duhet të preken për momentin, por që do të vi radha, si që u ka ardhur radha prekosh shumë ish ministrave që janë në burgje e në procese për shkak të veprimeve të paligjshme që i kanë bërë duke marë si garanci besën e Edi Ramës, dhe po kështu është i angazhuar në një fushat të tetshme kundër opozitës. Meta akuzoi socialistët se me vendimin për të mos çuar në kushtetuese mandatin e Olta Gjaxhkës, u bë grusht shteti ndaj kushtetutës së Shqipërisë. Vendimi i kuvendit për të hedhur poshtë vendimin e gjykatës kushtetuese për deputetën Olta Gjaxhka është grusht shteti. Në Shqipëri ka ndodhur një grusht shteti në mënyrë të vazhdueshme dhe kjo është një shprehje e asaj se shteti është totalisht i kapur nga Edi Rama.